Politika dhe këtë vit zgjodhi Elbasanin për të festuar ditën e verës. Kryeministri Rama i shoqëruar nga kryebashkiaku aktual socialist dhe Sali Berisha së bashku me kandidatin e opozitës për Elbasanin nuk harruan të bëjnë edhe fushat për kandidatët e tyre. Kreu i qeverisë së bashku me Urimin rënditi edhe programin elektoral për rritje pagash dhe ndihmë ndaj shtresave në nevojë. Paga minimale është e mundur sot që të ngrihet në 40.000 lek, nuk e kemi harruar premtimin për t'ju rishpërndar pensionistëve një tjetër mbështetje speciale duke shfrytzuar si burim taksën e jashtëzakonshme me kompanitë më dha të energjisë. Berisha beson se 14 marsi është një ditë simbol i ndryshimit, jo vetëm të temperaturave, por edhe të pushteteve. Natyra fillon dhe ndron kostumin e saj. Qytetarët e Elbasanit do të mbështesin me besim të madh Luciano Boçin, urimet më të përzemërta për këtë festë, pirushën e festave tona. Pas deklaratave për gazetarët, Rama dhe Berisha takuan edhe qytetarët e Elbasanit për t'i uruar, por edhe për të dëgjuar shqetësimet e tyre.